që për çështje privatësie nuk po ja them emrin, thotë ndjek shpesh doktorin, thotë më pëlqen shumë mënyra se si flet, por një pyetje askush nuk ja ka bër dhe nëse dikush ja ka bër nuk kam patur mundësinë ta ndjek. Thotë gratë shtatzan, sepse Mikesha është shtatzan, mund të kryejnë marrëdhënie gjatë shtatzanisë? Po. Atëre, marrëdhënie seksuale ka vënë Zoti. Marrëdhënie seksuale nuk duhet bën gjatë tremurit të parë. Dhe marrëdhënia seksuale nuk duhet të bëhet në fund të shtatzanisë. Në fund është muaj 8. Në fund të shtatzanisë. Gjatë marrëdhënies seksuale duhet të bëhen, marrëdhënie seksuale ka rëndësi të bëhen, sepse marrëdhënie seksuale japin 20 të mira, por me kujdesin më të madh. Gjatë tremurit të parë nuk duhet të ketë marrëdhënie për rrezikun e dështimit dhe në fund të shtatzanisë kur gruaja ndohet dhe fëmia bie në fund të barrës, atëherë mund të ndodhin fenomene të plasjes së ujrave të infeksioneve. Kështu që gjatë shtatzanisë rekomandohet. Pra ju flisni për muajin e 4 deri në muajin e 8 me sapo. Rekomandohen. Nuk ka asnjë ndalesë. Ka tani ndjes sepse pyetja vazhdon të jetë, po ndo gjej gjuhën e duhur për ta bërë. Ka pozicione të caktuara që duhen shmangur? Patjetër. Pozicionet, unë kam thënë një herë në televizor, burri duhet të jetë dirigjenti seksit, që duhet të gjejë dhe violinë e vogël që spunon dhe duhet ditë pozicionet. Dhe pozicionet do të përshtatshme janë që të mos jetë në pozicion që të shtypet fëmia, të ketë problem për fëmijën. Qartë. Sepse është dhurata më e madhe. Fisni për misionarin. Të gjejnë pozicionet më fiziologjike, bile unë po mundohem, do mundua të bëj një broshurë të vogël me pozicionet e seksit gjatë shtatzanisë. Po ka rëndësi dhe kjo. Kjo është aty është fendimtare. Po, rëndësi ka që seksi të shikohet dhe të aplikohet sepse është biologji. Po si ka mundësi, ndjesë po dalim nga tema, po meqense është interesante. Si ka mundësi që pozicionimi i çiftit gjatë marrëdhënies seksuale pas kërka rëndësi për shtatzanin, po pas kërka rëndësi edhe për gjinin e fëmijës?